Këti simpoziumi. Dhe krejt në fund më lejoni që në emër të Këshillit në themele të këtij bashkimi dhe krijimi të lëvizjes popullore të Kosovës janë mendja, puna dhe gjaku i Kadris Dekës, vëllezërve Gërvalla, Jusuf e Bardash Gërvalla dhe javëtarëve dhe dëshmorëve që nuk kursyen mundin, djersën dhe gjakun e tyre për realizimin e dëshirës e një populli të coptuar për liri, barazi ekonomike e shoqërore, pavarësi dhe bashkim të Shqipërisë në një shtet të vetë. Të vërtetën shkencore për këtë periudhë bën të vështirë edhe pamundësia ose vështirësia e hulumtimit në arkiva të vendeve fqinje, sidomos dhe të vendeve tjera në botë. E mira e këtij simpoziumit të përvitshëm është se do të ngacmoj njerëzit që ishin akterë dhe bashkakterë të atyre viteve ta thonë dhe ta shkruajnë të vërtetën e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme në veçanërisht për brezat që vinë, sepse dikush me kalimin e kohës harron si ka qenë dhe çfarë gjaku, çfarë vështirësish janë dashur përvallohet për të arritur këtë ditë. Për fatin tonë të keq, fëmijët tanë në shumicën e kohës janë treguar të pabesë ndaj nesh, janë treguar shumë zullumqarë dhe kanë bërë çmos që troje shqiptare do të kurren. Por megjithatë, ne jemi rast, isha me thënë e bekuar në kuptimin e mirë të fjalës, që falim, por nuk harrojmë. Sepse të falësh është beti njerëzore, por asnjë mënyrë nuk duhet harruar, sepse po harrove mund të biesh prapë në atë fatkeqësi. Dhe asnjëherë ne nuk jemi pajtuar me padrejtësitë që na janë bërë, pavarësisht nga mundësitë që kemi patur për të kundërvënë atyre, për të kundërshtuar ato dhe për të mos lejuar zbatimin e tyre. Lëvizja kombëtare shqiptarëve shfaqen trajta të ndryshme përgjatë gjithë kësaj periudhe historike. Padrejtësi që u bën kurrës shqiptarëve, mos realizimi i drejtës për të jetuar brenda shtetit shqiptar për pjesën më të madhe të tyre, ndikon që lëvizja jon kombëtare për shërim të jepte ngjyrën dominant gjithë rrjedhës sonë historike të shekullit XX. Vrasja e 3 ndërtarëve të shquar shqiptar, Jusufit Kadriut dhe Bardoshit, ishte menduar për Jugosllavë si fundi i lëvizjes, por në të vërtetë ky ishte vetëm fillimi i një faze të re, madje edhe më të organizuar të rezistencës kombëtare kundër pushtuesit. Për këtë fazë zhvillimit historike do të flitet sot, por shpreh bindjen se do të flitet e do të shkruhet edhe më shumë në të ardhmen.